Këto janë përgatitjet e fundit në skenën e sheshit Skënderbej për koncertin e yllit të popit Ricky Martin Symphonic. Mirela Koçollari, drejtoreshe e promovimit të turizmit të Tiranës, thotë se pjesëmarrja është shumë e lartë. Interesi për këtë koncert është shfaqur nga gjithë Shqipëria, por dhe turistë të huaj kanë marrë biletat për të shijuar performancën e Ricky Martin. Në fakt, janë shumë të lartë pritshmëritë, por edhe numrat janë shumë të lartë, kështu që ne mendojmë mbi 20.000. Si keni përzgjedhur një formë ndryshe? Është me karigë. Në fakt, kjo është një pjesë që le të themi është në kontratën edhe është në formatin që Ricky Martin e bën zakonisht, kështu që është një pjesë e dedikuar me karigë të ulura dhe pjesa tjetër janë në këmbë. Po jam e sigurt dhe ata njerëz që doën të ulur në moment do çojnë edhe do kërcejnë. Krahas argëtimit dhe shijes së mirë të muzikës latine, pjesëmarrja e artistëve botëror i shërben promovimit të turizmit dhe Shqipërisë. Patjetër në turizëm është një promovim indirekt që i bëhet dhe direkt që i bëhet Shqipërisë. Edhe në fakt është një arritje shumë e madhe që ne sot flasim sepse në fakt nuk duhet harruar që shumë pak para ca vitesh nuk ndodhin këto evente dhe këto koncerte të këtyre dimensioneve në Shqipëri, jo vetëm Tiranë, por në Shqipëri në përgjithësi. Janë momente shumë të mira për turizmin, për ekonominë e vendit, sepse ajo që ju sapo that, ka pas edhe shumë turistë që janë ndodhur këto ditë në Tiranë dhe le të themi e kanë shfrytzuar këtë mundësi edhe për të qëndruar një ditë më shumë për të parë koncertin. I ashtu quajtur i mbreti i muzikës latine, Ricky Martin, do të performojë në tokën e shqiponjave hitet më të njohura të tij. Living La Vida Loca, apo Maria. Për 2 orë, tingujt e nxehtë të muzikës latine do të luhen nga Orkestra Teatrit të Operës dhe Baletit në ndirigjimin e maestro Jacopo Sipale, shkrirë me zërin e yllit botëror, këngëtarit Ricky Martin.